Have you dealt with any type of harassment? Not yet. Not yet. But probably. Yes. Oh, sorry, is this your first day here? No, I came yesterday. But I was with men, so I didn't get what, harassed. What's your first impression of Pristina and the whole Sunny Hill Festival? I mean, it seems fine, like it's, you know, a bit disorganized. It's okay, yes. But maybe it will get better. Okay. Tung chica, îmi fale și piepe în goina. Elena gazetar. Apo knaçene. Ci spogaljani. Ci spogaljani. Sa venan ci point jam diçka në festivale që është disrespectful për chica. A jeni tu pas probleme me harassment, gatsmi, me sana? Personalisht nuk kam ndonjë. Jo, a është hera dita, është dita e para e dytë. Dita e dytë është për mua, për fakt që ndjen apo të ditën edhe sot vetë sa kena orë, kritikë kanë shkruar në fat, kanë festuar mënyrën e vet, nuk kanë kapur sikur kush. Okej. Si ajo që na kon na kon grupi jon bashk, kur që s'ka ndonjë. A ka pas dia me juve? Ka pas. Na sta për sa ta ku kanë kuçur. Shumë sikur. Çka është në sens se çka nerva që e bën dia në shqiptar? Festivalën. A po, op, s'ki vaj. Tjertur jo. Qa është najsan që petallon të ndërkomtar, e që është ma najsë se sa që e vajna, që e vajna, a? Janë ma open-minded të veshje. Veshje, okej, parim dire. Si që menon që është mënyra duhon, një djollë me ju qos një femrës për festival? Ne po femra apo dën me të qos, tani. Okej, njëherë do me vonë shikimi, a po? Po. Po dhe jo shumë shikimi. Have you dealt with any type of harassment here since you came here in Sunny Hill? Is this your first day? No, this is the second day. Yeah. Well, what is the best way to approach a girl in a festival? I don't. Yeah. Are any two involved in some type of harassment preceding on Sunny Hill for example? Yeah, not Sunny Hill, I'm very sure. And po, qysh menon që është mënyra duhur, një djalë me një qos, një femnës, në një festival, ose në një klub natës, ose që stinglon disrespectful prej anës të tu? Duke i treguar i sellshëm, duke respektuar limitet që mund të vendosë vajza, në qëse është pro takimit apo kundër, e respektoj përgjigjen e saj pa çdo lloj përgjigje, më thënë. Çfarë është një veprim i djemve që të shkon nerva në festival? Ajo që më në shqetson mua. Po. Kur, si që thash, nuk e prenon dhe një përgjigje jo, për shumë, se në përse mund t'jesh i atraktuar nga çdo kush. A po vren dallime mes rinis kosovare që është izolume dhe rinis që kanë pas shansen me dalë jashtë? A ka, a po vren ai dallim? Pa ka shumë. Njajt? Me thonë ai ka përgjigje. Okej, okay. Falinderit. Ja, ja. A po vren ai san? Dallim mes drive të... Nështë që ata e ka një farë silipat ma ndryshë se na, e na përbunu më për shumë. A këtësejnë, për shumë, a ju vjerë marë djemëve shqiptarë në këtësi? Po, marë, se këtë një kartë, ka ditë e pak në që e bëjnë djemë festivale, ju shka nërva? Jo, që na njëke në për festival. Po, njëke në shumë. Qysh është njëra ma mirë? Qysh me nënë që mënyra duon me ju qofë një qikët festival pa disrespektu? Pa disrespektu, mund është me po, edhe nësa jo ta jep shikimin që okej, okay, ajde, mund është me orë me folë, mund është me orë me folë, se janë do ishe edhe ja prish ftyrën edhe i bje që s'po du me të folë, ata pet vina, se nuk e di. Okej, okay, fajnë djema, tong, qau. Qau është një sajnë, I know, oh gang, we are gang. And you, yeah. Oh, yo, we sorry. Did this, oh, okay, cool.